Shui, shui, vesh pak. Wolfgang Petris. Vesh pak, shui. Për marveshjes, për pala kosovare, asnjëherë nuk dëshiron të në shkruaj pa konsultuar edhe në... Qashtu bre ta lumësha, a së tisha besi nuk në nshkujnë sajet? Po, Allah, isë në qëndërëm nga të azem, po hajtë se këta vesh fuare i kanë se të qëtim bashkim, bashkim evropian me në shkru mezar. O, të garantoj me jetë une sahet që ta nuk kanë minë në shkru. O, metoda më e mirë është në qoftëse. E doni që ta ndryshojmë, marveshjen duhet të ndryshojmë situatën në teren. E qysh, amkademik, qysh me ndryshu situatën në teren? Me luft, Said, me luft. Po të luft, u jem e rabur? Po me jem tuk e pir kafe, Said. Po qysh kujtove ti në luft? A do më hanë vesh luft, ako ka vesh me luftu? Apo normal që pim kafe, qaje, besahim boke, jenë të dëgjona? O, Said, ti... Si duket, mua nuk më pëm kuplon. Po shysh ma, Azem, a pa shkam bet lukët na poshë zëtën se më kam mormolli me pi kafe, shkë që ti dy kafe të mle. Hajt poshë zëtën. Më shkët të tërsen se kafe, a? Ma ba Allah, mërë edhe kaloshin. Se nuk më isha me folë nërë sëtina. Am ka demek te e defart mirë që neve na do të me shku në Ramboje. E që ta shkëty në seneve, se s'muna na me dreshu si të atë në teren, shpo kujtë ati. Sajt, duhet, kemi ma praktik. Ramboja është 2000 kilometra largë, Said. Po. E tashi, kemi situatën ndorë. Kemi armën ndorë, Said. Kemi mundësin të bëjmë ndryshime historike, Said. Të ndryshojmë marveshje njerë për gjithmonë. Po, sa pile? A sejme, më së përqeshë arsim dore se në ashtin me punu. Një atë sa kam. Qërës dhe shkaj mas shpi. Najzë. A u knoqe? Oj, es ma theja, seriosisht, apenin një zhurm të aeroplanit. Natër, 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 natër. Ama, melodia e tina me stot zëzve si me përzi Mozartin me Beethovenin njeri. Shumë najzë. Shem, po t'ja po menon që me tre kalosha e shgugjëm Serbina? Me luft, Said. Po shysh mëra pajt ka hiktu me 200 denka, ka armatim të Jugoslavijës, e ka Rusin mraba, nuk e bashkallaj që ashtu me shgugjë Serbin. Me luft, Said. Po edhe s'kem ku, po edhe s'kem njerëz akademik. Ta kisha komandën unë, Said? Ta kisha parë. Qysh bre burë ta kisha komandën unë, po na të luftu jem. Po, Said, duke pirë kafe, Azemi, duke të zi kafe, ta më letë tharë pëta. A me dek tasha, po s'kem qara akademik pa pi kafe. Luf, luf, pas vet luf, da du me pje me hongre. O, ta kisha komandën, Morsajt. A pe dobre komandën? Por nuk pe du komandën, se ajtë ty të la Morsajt komandën, po ndryshe, ndryshe. O, bura, e mu ma la komandën, se e kam dhe taktika dhe përvoja në lufte, besa besa i komandën e që dhe disa brigada, ka tole se nuk o bash ashtu. Me du të pësh reformat, ja pësh urdhër për sulm, Said. Po, s'po mërë është mërë te me kalashe me lovashka i me ten, ka dole se janë dhe far taktika. Arsin tole që aftiret bukër ki. Opa. Ti e me mira, ti e me mira, që e kam pa nëjherë. DJ Blond. Se mirë, arsin tole. Arsin tole, e kam një far stresi, ka njerë të tutna që nuk po më të nësajti, a jam e bukër. A je më im veti. Posh zotin, kalëzëm dhe. Qysh mërë mës me dash sa iti, posh zotin, për qysh farë syki, këshëra një herën pasyre, farë shikimit dhel ki, njeri veç njerë me të këshyrë dashonot, hin mërena ti, veç njerës të cekët sënë e nina të sen. Dhe që kemë fa pamje ki, buko e roshë i. Pa ndiri që... Heke atë stres, edhe atë pikpytje njeri, heke. Në fjallore. Qëpa fjallë të mira më këtë falë, kur si këmë njështë të fjallë? O, për njëri, është të rua, nuk për të rej, kur zho. Se ti këtu të nga ka nërë se stëmë, se në edhe gjatë luftës, në gjithë kumpo, ju më ly. Me kanë me një lysha busë, të më nisha me kompetente. O, se... njëri, lef tyre natural, ti e shumë pukuri, pjur, etna. Për thua? O. Se gjatë luftës, ka posë, ku në kumë posë konkurencë, se gjatë luftës, ka posë, femna, ushtore, të qëkës.
O koni farë, o koni farë ushtone femën, vitë partë frontit e ka pasem një loca e dhërshën. O koni plavush i ka pasit e kantët, edhe o koni me gullinavë, vitë partë frontit, edhe posha që ka jërë sahiti e kështë ka ka pak. Se një me o koni e mirë që ka pasit. Farë ekse sahitit o koni? O këshëshin ka njerë me sahidin. O, flërtovat që në. Resha, e nisha, e nisha. E të qërë gjelozesha, së konë edhe luftetore e fort. Edhe, kër i roki kulinovi, ta jetë, dë, i pishin qitë. Banëm të lasha, ma shkërë, bëllë. Pa e mderi. Cila është e omle? Që? Ajë, së se gëllë, së. Ajë, gëzim. Së paska të avan, hishë më razem. Pas ke qitë pa tavan, jo Allah i ko kam jetë në fond në krejtë. Shkon shynë shpareti, dhe e leza, dhe të drunë për shpeq ashtë. A da qësë ka i morkin? Ja, ja, vanat pata. Ndoj telefon së të rritorë këtu, ku mund gjenë? Qëre, kësi jo me kabull, po përna vyndo më honë qenë satelitorë, telefona satelitorë, a ka dikon këton këton? Janë një atëre këtu, po këgja shtrajnë për kushtujnë. Jo be pashtej, nuk ka problem se folim në me ta, zbesej që nga marim ata pare, ma se është për nështëri. Këm zot? Ma i gjojnë, i gjojnë. I pëshin qitë vë, një 3-4 ushtorë të tëndë, u patën plagua të e shyshat të lëtësën. Jo, një. Po pasha, zotën, edhe atë qaponi sahiti, tha lëtës ti me shku, tha në kuzhin, me bobo këta se vitë për frontët, për mi habit ushtorët. Vap, mire ka po atë sahiti, inteligentë. Muteshke, arsimtore që të mund me qenë. E bukur se u të qaqe, ma sahiti pek qënë t'i kanë tjetër, dhe se ma këqëshim. Hop njeri sahiti është avdhen good looking njeri, ato kur e shë, ama më stanin, ti e seksi, që që e bo njeri me flekë gata, seriosisht. Si mutër, si mutër, kam të qëshë atën, mi me ti mu shprej, se pëse që është lufta ka njëherë? Ama njeri lufta që shë keni bo të modhe në përlojme që kam boja, jo mas luftës që keni për me, njeri doj, kjo ka ka tripi ma i mirin bod bedoj, kur s'kom që i lit në her ever një që shto. Zasht, lise, po foli me natyra njeri, po m'folin edhe lisat, lullet, bubat, qas shumë najs, tripi mirë ka menu që obedoj me bomba. Apo këptën me altia që kitë rinë të tut, kjo ka ka qelë, veç edhe me t'all dili më rezit njeri edhe jo, ka pak. Arsimtore, atë që është lupta, që t'ashtë najin ato najtë, apo? Ma. Vesh bja një granat, granat. Bufja. Ma bre se ethet një shtimi. Edhe nga bënd sopa. Qështë të lufta, se qëta është i natu, nejtë janë i si luftime. Nga do të mu mobilizu, si kur ma herat ku nga gjojtë nejtë. Ma, ma, po ma më tu të besabile, apo himrena. Apo më redhjivë që këndë qyrë? O, po tërem, po që po him, njeri se po në arok nejtë si sani. Arsim të are, ku e kondi gjatë luftës? O, pëse një bo bajate dhe e ku e kondi gjatë luftës në honi jom kon. Ata t'i deresu vlada t'pa pun, dëshin me dojnë Zvicër. E, hadre që e gjoj një lidin Zvicër, po veç mu vesh me ilkurat majmunit. Edhe veshin me ilkurat majmunit, i qëtë kënë kambja i erife edhe i qënë drejt për Hungarije. Si me ilkurat e majmunit, pëse s'kanë mujtë me pasaporta? Ja, ja, s'ka po shonës me dojnë zedhe. A jenë maskuar? Ja, jenë maskuar me ilkurat majmunit, edhe i kishë pas gjeta i minonës ilkurat të amant majmunit, e i veshin deri kam fëtë pancerë. Edhe i qënë Zvicër, kur jenë kufej, thët a i Zvicërani, thët, qële thët gepekun që a ki, thët kur gjo, qële kure qële, këta dy të kru, o mrena, o Allah, i s'kirena, i thët, a mi letra ta i ki, thët jo, dhët letra si kom, thët po kom qef mi majt ka shpija, adin, thët jo, këta e në të rëzikshum, thët jo, si lejojem, këta e në të rëzikshum, thët mas pari, thët dhët mi marrë ta mi qunë këpzologik, edhjo, thët këtyne dy koshereve, mos u qelni, rreni qashtu si majmune, edhe, i po Allah, i s'kirena, dhe i qojnë krejt me një parkafazi, me kafsht tjera. Tha nejtë një muj, kër e qëtë njënë për kushereve jashtë, mu shëtit pak, tha i halosi majmonu, vesa kër për vjeloni, vë, kjo, kukunon, vesh kër ja ka bëtë aloni, mësë të të burë, se i kamaronit, edhe aj, i gjafë shumë i këtina, o pasha zotin, Na, jena t'hjekave, popë dhe i hjekave, kur s'na ka hjek zëllumi. E shpak se po më doket për libri t'ishka. Që kje po më doket ashtë. Ijo, dres, ma dhe mu më dërgazi. Të regoj, që edhe na jem t'ko moranit. Kusho?
A jeni jo Gania? Pa, pa. Unë jam një kosheri Azeme, Sahite. Mirë dita. Mirë dita. A jeni mirë? Mishtërisht jeni a jeni mirë. Si jeni a jeni mirë? Mi e thamë dita, njëm Gania. Pa, jam i plaguar, pa. Isha da jo kalën. Orane. A o lëth, a jeni mirë. Mi jemi fa. Familjen vetë. Okej, okay, mirë. Me halën me djerte. Mirë jemi. Qysh përka përseni këtë luft? Pa, mirë pa. Çe dy detyron me bombardime diçka? Është një far pauze, gjashtë është një far marrveshje, po dëgjojmë pastaj gati muhabetin. Po, ja, hiç s'keni nevojë më ngushtu, na i kemi kredi, kemi mill, kemi zejtin, kemi meshavina, kemi kryp, kemi zejtin, kemi veket. A, kemi cigare. Partner. Po, kemi edhe partner. E, po nuk e pi dohanin, faleminderit shumë, po jam të interesuar me bani telefonat me urgjencë. Telefon, ha? Po. Valloj, telefoni është i gruse, ja kam lidhur asnjë me satelit e kovësh, minutën e kemi 6 marka. Ej, ej, zotni, po kjo është qashtje, kom bishë mërë zotni, si me pare telefonin për përkom. Por zotin, qyrë s'paki një të romare pak, e një të roftyrë, po, për shkaj në dojna me luftu për Kosovë. E ti respekt për ushtinit qëlimtore të Kosovës, ama lufta o luft, biznis o biznes. Nuk më isa telefoni, jam i gruza. Qyrë mërë burë, kështë në pikt luftës edhe në këto ditë shtira, ti po këshyrë me bo biznes me telefon. Valo, i gjash marë ka kemi minutin. Pa, sa i ta diqa? Me këtë njeri, së ne mësën këtë njeri. A dy qysh? Që qenë ka matrapas përfitues lufte. Kujtës të di se unë e mishteri i ndërumë, unë e më gania. Se unë e stajpi minutin asë për 20 morka. Ja, ka dole, veç pak, mos në zi, veç pak, ka dole, mos në zi, se në regullosh, a bë për 5 morka gjys. 5 e gjys? 5 e gjys. Grue! Ha? Bërë me telefonin. Se? Me full! Po? 5 e gjys. Gjosh? A bën 5 e gjys? Hajt për 5 e gjys, gru. Hajt, patatim. Bire telefonin, që. Hajt, bjerë ma pra, se Allah i bali mirë, kërë kështë me ta... Po, nuk o gale, hesh, hesh o gale. A, pa, thu që zgatë lukta një 6 muj, pa. Po, pa, zgatë, hesh ma stanin. Mirë, mirë. Bire. E, mërzit një, shumë i pa qip qenge. Allah, i shualat ka lalë të ty. A, ka më si, a më jepë telefonin. Ka dole, se në kam qërë dinarin halal me fituen. Po, duke. Qërë veç pak sa hatin. Do me mata? Qirek, po, qirek të shova. Sa është në mëni? Allah zgate kështu. Veç pak keq për rëshim se di qa uni. Vlon Kosovë, pite me spanaj, ta shkynit e psi. Ua, falimit, mersi boku, mersi boku, se pa boku shkon. Ua, Allah, ndorë doni. Me pas njëjtë dhe pak isha thoi, isha bo si kroni. Shkov do, me së të nga është zyti pa buk. Monsieur Jacques Cupi? Oui? Le téléphone pour vous? Merci beaucoup, mademoiselle. Je vous appelle du Kosovo? No problème. Merci, mademoiselle. Allo. Allo, Jakob? Unë jam Jakob. I kujse? Jakob? Sahet plisin nga via frontit. Uaj, Sahet. E, po gjysh jo, bla. Nëm jem gjoll. Dhe jem rahat jem. Qysh jeti? Po e shë zhjo. Dhe me po, di qa uni se këto në Frans do varushimi me dreza, me paligjona të vëgjë kur njës, këm po e sa tru, atë në ndrenis rritën të mloja. Këtu e zhjo të ajre bof të thohët, kroç ki pa hongër, zhjo të ajre bof, qysh jeni jo? Po, Allahi që shtu të hongër bari, po qa me bo, Jakob, në luft jem. Po, e normal. Po, Sahet e di që jeni në luft, edhe bari hani ka pak, po edhe në vëllohi, bari që të ndore kam. Mos ga bëni me nëshkru marveshjen, po jo thamë kështu, po jo apelaj. Qëre, Sahet, na jemi arë këto me një punë të rëndësishme, jenë në marveshjen e Rambujes, une nuk jam vetë, jam vetë i dheti. Këtu e me rrugove, me veton, është edhe thoqi, o blerim shola, edhe ton ka edhe t'huj, po... Vi nuk ka krejtë në duartë e më t'ajtë. Mos ga bëni se na leni sërbin, mas shbine, në qaf na leni. A ke fol me ashimin? Kom fol me ashimin, ba ashimin, mos me trajtë sështë të maros, hesh. I kom thonë të trejtë që puna të Kosovës është shumë nënsi, edhe a këta pi hapin si t'la po lujnë shamë, me veton sërojnë tënë ditën, i kanë zonja dy plaka, apo është a zotin horë, banon. Se s'pengën jo bosin atëm. A jo thiri më herë telefon? I këmë thonë bocin. Bac, edhe i ka bo dhe vjetë, i këmë thonë dash, hajdin Rambuje, këshyre që kush s'ma arros. Jakob, unë e kam fartë respekt për ty, kështu që se ti i kam shpresat.
Lut na bë diçka edhe mbas ileme në shkruaj. Sa të mbarit për me e sa hetë mës të anin se unë e komu mënue mës me nëshu pepo së të arrasin në sa hetë. Hajde të përshëndes. Tre bje, hajde. Hajde, mersi buku, zhivëzem tëllë më në të falja gjithve. Qangë dirje që për qa me bëhune, nuk kështë të arrasin. Mademoiselle. Oui? La kikirik. A i kështë mirë të shpia? Kështë e mirë, sa të jenë bërshë? Shë zotë që i kështë mirë të shpia, zotë në më. Moje telefonin grue. Qëre, ju e keni morë telefonin sa hati 12, apo? Qështë e më falë? Sa hati 12 ja keni nisë me full telefon. Sa hati është 12 e 32 minuta. 32 minuta keni full. Qështë me borë 32 minuta? Qështë tash? Pa qështë 32 minuta, as 3-4 minuta nuk falë në telefon. E, ka tolle zotë nisë kër kjo nuk kërë sa hati zrisë dhe sa punan. Edhe kër e keni morë telefonin dili, a keqë atë, ku a dili, shre? Po bre, hajgare o borë, pa qështë të bje marë e marë. Po, së telefonin e rëndësishëm dhe nuk e ditë ka i kuha. Wallahi, beje po të bëjë se kom që gata të ka 2 minuta. Allahi, i malë në kupëshin sy të mefra se sa o të smerë. Wallahi, ta thefë qafën, ta thefë, pa qështë rëthë 2 minuta fëlla. Po, veç do të me po pagesa. Pa ki zët mi kryo borë. Po, Allahi, kushu. Sa do të? 168 marka. Po, pisi që qenë ka. Apo doke që helikopterin ma prunit, ja je ma garve. Ka të cëma pëllim të ashtë 8 minuti, ke fëllë, ja ram paguje. Po t'is paske tërë njerëzija, tërë moralis paske. Pelom njerëzija se zote i madhe djetë sanat. Ja Allah i madhe të theft qafën ty bash me grua, po jes paske tërë njerëzija. Grua mës ma përmendi mu këtë mbezeza, një djetë se mërë grë telefonin e grus, paguj parët. Po pasha zëti në këvojnë anë për... Që të bërë përët më sëmëshër dhe pisi. O s'ja u qesë asë një sense këkit paftyrë dhe këkit pamorashëm këkit pisa. Pa. Veç edhe jo ka ki burat mirë, veç akur t'jo dhe së shkohu raketat ka qusha, a që jekni si lepra të rrëzë. Në mëra! Dhe pozicionin jau di pozicionin. Pus! Ka t'i lë fleshtë. Bizbjër. Bizesmena, profitera. Sajt, kjo është malkim. Kjo është tralti, Sajt. Kjo nuk ka zgjidhje tjetër, po s'luftës mor, Sajt. O vdekje, o liri! Uam, kademik! Ka dalë mërë në goa komandën, o, burë! Në goa komandën, am ka dimik! Oj, Gjill, që të lidhje me kry nuk e kibrez! O, kuku, Allah me kënë ke lidhë, me bodo, po gjëja dhe ma shumë se të thonë të dërjeqe. Ka dole që të cërë? Po dhe puna, më qërë pune zëgi punës dhe ma shumë se të bre bodo, bre. Po ka dole? Aj, kuku, shkun pulsat, shkun porët, krejt bre bodo, laj, thë i bodo. Allah me kënë ke lidhë, Allah. O, që kuku, kuku, Qetësa, po të zë, qetësa me gru, se a po vata të dërë. O, qabo. Ha? Qabo gru. Shqiqire. Pullë. O, mëro. A se për të api dajra krem, për i prishe kënë dhomë për të api dajra, ne vëllë katon. Vema dala krem. Shëmë, mëshë e lukën. Lukëta ka me zgotë edhe në zero vetën. Që t'i gënë, se po shasë. Lësën kam itë. Ta kote.